Salamu ala Rasulillah. Falënderojmë Allahun Zotin e gjithësisë, mirësitë dhe bekimet e Zotit qofshin mbi pejgamberin e sallallahu alajhi wasallam. Sot është dita e 15 e Ramazanit, që do të thotë fillon numërimi drejt rendit. Zoti na pranoft çfarë ka kaluar e Zoti na forcoft që me kaluar me sukses dhe mirë pjesën që kam betë Ramazan, më dhe më mirë se saj që ka kalu më përparë. Të rrëgjë e përmendin a jeti kur u rizur namazë së baut, fjale e Zotit e jahë se bërë insanu e një ju të reke suda. A më zvalë me në njëri ju se do të lihet suda. Suda do thotë kotë, pa qëllim, pa mesaj, pa një orientim. Nuk ka ofendim më të madh për njeriu se sa ti thosh për diçka që ka bërë sa kotë pas ke bërë. Kotë ke bërë. S'ka njeri që ndihet mirë, por e bën diçka i shkreti me mundin me tjetër, ti i thua se e pasim po kotë. Që ka kotë. Për këtë arsye mundohet njeriu me atë vetën, sa herë që ta bëj gjë ta arsyetoj, ta justifikoj, thotë se kjo ka këtë, dëgjon etj. Etj. Që që shapka ka një arsyetim, që në shkojnë banjë më të përshemë. Po dhe këpusa ka një arsyetim. Kërëhëri ka një arsyetim. Kjo që në banë kuranën dhe ka një arsyetim. Po edhe ora që majmë dorë ka një. Po edhe unaza ka një sinjal, ka një arsyetim. Gjdo gjë që ekziston e bërë nga njëri ju, apo e krijuar, dhe më thonë. E ka një arsyetim. Dhe vjen dikush dhe thotë, ndërsa njeriu ja, unë gjendë kështu rastësisht në këtë botë, për më kërse ka në një arsyetim për ekzistencën e ti. Qijet edhe toka janë, për më kërse ka në një arsyetim, janë, thjesht ekzistojnë. Ndërkohë që për veten e vetë, po ti thush, e ke bo kotë, e ke fut kotë, s'plet tre javë me gojë. Përse për Zotin e ka shumë të letë me thonë, mësë është kotë, s'ka asë dhe mesajin. E jahë se bërë insanë e ju të rëkesu da, a mos valë me ndonë njëri se du të lijet pa mesaj, së ndodhë kur. Ma khalaqë në sema, o ma khalaqë në sema vati vë ardua, o ma bejnë hu ma batilën, dhalike dhannu lëdhine këfaru. Fawailu lil kafirine min an-nar. Nuk e kemi krijuar kot që jetë dhe tokën dhe çfarë ka mes tyre. Kështu mendojnë kafirat, jo besimtarët. E përfundimi i tyre do të jetë zjarri i xhenemit. Pra kush mendon se diçka është kot dhe pa një mesazh, pa një qëllim, dhe që nuk i shërben diçka, është kështu mund të mendoj vetëm një kafir. Çdo gjë ka një qëllim, çdo gjë ka një mesazh. Edhe mizat e dhëut e kanë datë funksionin e tyre, po edhe miza fluturuse e ka funksionin e vetë. Edhe mushkojnje ka punën e vetë, ka misionin e vetë. Është pjesë e balancimit dhe ekuilibrave që Zoti ka kriju në këtë botë, edhe mushkojnje. Edhe dizilonje, edhe pleshti, edhe morë, gjithë shka është në vendin e vetë. Pavërsi se një ju, thotë po kjo, po më qëteshme, po mushkojnë në qëpati që e kriju. Si që ta Zotë në Kuran, Zotë i e pëshembu mushkonjën dhe kraunë në mushkonjës. Edhe ata që janë besimtarë, u ashton imanin në këtë gjithë, thotë. E i Zotë më shaka kryu imanë në Zotë. Nëse e besimtarë, thotë, për shdeshi Zotën e këtë, edhe këtë e kryoj. E jahë se bërë insanu e një të rekesu da elem jeku në të fetën mi meni një jumëna të me ka në alakaten për khalëka ose ua për gjallën i huzë u gjejnë dhe kërë u unë ta e lejë se dhali ke bi kadrin ala e një juhë i elmuta e qojnë nuk i dha përgjigje qëfar ta a më zvalë me ndonë njëri ju se e kryu am kotë pas ta i shkoj të kryimi njëri ju a haroj njëri ju se si ishte në originën e kryimit e ti, embrioni i ti plenimi i pezorës, pastaj fazat që kaloj, pastaj krijimi i mashkull dhe femër, pastaj doli një temë krejt tjetër, duke si kur doli nga dega në degë, thot,
A nuk ka fuqi i madh i Zotit ta rikthej edhe një herë njeriu edhe përgjigjet. Përgjigja për atë që tha, a mos vallë mendon njeriu se e krijuam kot, përgjigja erdhi pun fare. A nuk është i plot fuqishëm ai që e krijoi ta rikthej edhe një herë në jetë? Ky pra është mesazhi. Mesazhi është që ardhmë këtë botë nga Zoti, do të kthehesh prapë me dalë me dhonë llogari përpara Zotit, për dhonë llogari se si e sjell në këtë botë. Ska, nuk ka kotë, ska, ti jetosh si dushët, bësh qarë dushë dhe pas tesë mos paguish faturën. O do të paguish faturën e ta merë përsi për Allahu me mshirën e ti e qënë gjenet, o do të paguish faturën vetë e që kështë ta paguish në gjenet. Ne, insha Allah, këna zjedhë që faturën tonë të ne paguja Allahu për këtë botë, me mshirën e ti e të ne javi gjenetit. Dikush tjetër thotë, ja, bëse s'ka gjonë, nuk ka dhe gjithë keqe, me qëtë të ushe, këshu zërë. Këta kam për të paguit faturën në tyre, për kam për të paguit ati poshtë, në zërë gjenin. Aty ku s'ka asë jetë, asë dëtekje, asë në kuptimin atë kështë. Vetëm jetë nuk është e gjenin, se dikush ta një më s'ka gjonë, një shkori në gjenin, dhe përshkën në gjenin. Duke menu se është këshu. Thjeshtë dy botë ndryshme. Xhenemi nuk është burg prej burgjeve të saj bote, që të kesh presë mos e do të dalësh prej ti. As nuk është me orar, që ka orar ajrosje. Xhenemi është ai që thotë Zoti për të, la yamutu fiha wa la yahya, as gjallë as vdek. Xhenemi është ai që thotë Zoti për të, po të lutet, o Zot na i merr shpirtin, s'ka dobi më. Allahu na bofë për besimtarëve të mirë, të votëshëm, prej agjëruzve të rregullt. Allahu bofë këtë Ramazan mirësi për ne dhe për familjet tona, dhe ndërshoft këtë Ramazan për mirë jetët tona. Zotë i shurleft, subhanakallahu wa bihamdik, ne shëdojnë la ilaha illa ente, astaghfiruke wa atubu ilejk.